Juve ju kemi zgjedhur që përmes fotografive, tri fotografi apo tri grupe fotografish dhe tri tregime për karrierën tuaj. Okay. Të shohim se cilat ti keni përzgjedhur. Domaćini su prvo poluvrijeme riješili u svoju korist rezultatom 1-0. Strelac za Željezničar bio je Asi Trepoli. U nastavku se... Kynjeriu këtu është Ivica Osim, njëri ndër trenerat më të suksesshëm të ish Jugoslavis. Se kum zgjedh këtë foto, sepse ka qenë 80 vjetori i klubit Željezničari, ku ne kam zhvillu aktivitete, kam lujt. Edhe ky ka qenë treneri i Shturm Gracit, ndërsa djali vet ka qenë treneri i Željezničarit. Për atë arsye, okay, edhe ku mor, tu kemi lujt një me ne, edhe unë kam shënu gol për herë të parë ndaj një ekipi tuaj, që është që ka qenë atëherë, ka qenë lojre viale 80 vjetorit, thash. Edhe pas ndeshjes me njerë kanë shfaq interesim, sidomos Ivica Osimi që me vërtet është një respekt gjeneratat më të vjetra e njohin, që ka qenë njëri ndër trenerat më të mirë të ish Jugoslavis. Por me klubin diçka mos pajtime, na si shqiptar që kena qenë gjithmonë tekun me një dash problem të ishta pak më të madhe dhe u komplikuan gjonat. Mandej meta këtu, edhe vendosa këtu kam zhvillu 4 vite, kam qenë 3 herë kampion i Bosnës me Željezničarin. Fitus, cilet vite na thuaj i kupës, që ta kanë... Po, janë vitet prej vitit 2000 deri në vitin 2004, se në vitin 1000 vin ndoshta foto tjera që me t'i spjegu. Vitin 1999 unë kum dal tu kur ka qenë, kur filloi lufta, unë kum dal për Sarajevë me një shoktimin. Edhe do të me përmend sepse çaj udhtim din Sarajevë ka zgat ofër 72 orë, para më ndoni. So shumë kena sakrifikuna me orë deri te me dalë dikur edhe... Në kam keni heca? Me lujtë, jo valla, me autobus, po kemi shku në atë anën e tjetër ka mali zi. Do kum zhvillu me njerë si kum shku atje në Bosna Viso, ko e kum fillu karjerën. Ok, besoj që fotografit e radhës do të da i komentosh gjitha që ta bëjmë si tregim kështu. Kjo fotoja e parë është në Bosnë në Visokës kur kom lujt, kur kom shku në vitin 1999, edhe këtu e kom fitu kupën dhe superkupën, vitin 1999. Por çka duhet me përmend një gjo që ju më kalon edhe ton kohën kam e më përcjell edhe nuk mu i me arru as njëherë, e kemi pas një ndeshje, kemi lujtë Bosna Visokës me Çelikin e Zenicës. Edhe unë e kom qenë lojtari ndeshje, si kom shënu 3 gola dhe një gola e kom ndresh si asistus, kemi fitu 4-0. Por këto gola të këto krejt arrojnë, por një sen nuk arrojnë që du mi au përmend, ka qenë minuta e 80-85 edhe këtë stadiumi ja filloj me piskit OVK, UÇK. Edhe unë unola për një moment hupa, din që edhe trupi për përqetet kur përthë, kitë stadioni u që këu që këmë përkraje temën, a këmë tënë. Pra në Bosnje? Në Bosnje, kejtë, kënë ofër 15.000 shikus, e kënina ishë lufta, unë ishë atë u zhvillu ndeshjen, edhe për një moment hupa, a dim që unë diva shumë kremar, dëqysh. A është këj momenti më i bukur jetës të ndë futbolistike? Palloj njën e ndër momentet më të bukra, a dim që shumë kam qenë emocionume dhe në hupa në atë moment, a dim kur këtë stadioni pëtë për krasë, edhe ata e dim që kanë qenë në luft vetën, po kur filloj këtë stadioni UÇK dhe me prit për një nacionaliteti tjetër, atëherë e posh vetën se so shumë leja, po kuptën të ata persona, edhe më kalon shumë përshtypjet madhe. Kjo foto këtu pu është Nazin Ligën Irariane, ku më lujtë në Iran, tirët ekipi Aluminium Hormozgan. Ati është, kisha me thonë një mentalitet... Duje sa të dush emnit se mbaj mend. Aluminium Hormozgan është me ta kalzu se na e njohëm Dubojnë, dhe ajrore është 20 minuta prej atyjit. Edhe është një mentalitet pak ma ndryshe, sepse atje i kishin disa tash më stonë për tujtë ishte regjimi pak ma i letë, po për ata vendasit aty e kam pos një regjim pak ma ndryshe. Kër shkova në fillim ishin vesh njëm 3-4 programe televizive dhe unë pse qëndroj isha në hotel, po krejt diqka me prapavija, edhe dyqysh unë disha pak sa do kudo dhe gonën financiare ku më kalun dështa mas mirë të atje, sepse me të vërtet paguin mirë në Iran,
Po, jeta ka qenë shumë e vështirë, edhe Tehrani për shembull, nuk kam qenë Tehran, po Tehrani është një ndër kryeqytetit, kisha më thonë Persia. Qitu Albi Malli, qitu ndër të parat kanë qenë Iran që në qelë. Edhe tash, kuriozitet pak, femnat e para në botë që kanë majtë miniqin ka qenë Irani, me mini sukni që kanë dalë. Edhe është një vend shumë i mirë, shumë i pasur, apo kupton, po nuk më pëlqej ke ajo sjellja dhe disa regjime tyre. Kjo fotoja tjetër këtu është në Austri, kur kam lujt në Austri, ka qenë në Spital Drau, thirët, në Klagenfurt, ofër. Kum lujt 2 vite e gjysë, edhe kum pas shumë oferta, edhe prej këtu ujt atër kalova në Iran. Po du me thonë që në Austri kemi lujt, po du me au bu me dije këtyne futbolistave 3, që unë e thash ma heret punoj si menager, sepse me shku në një klub të huj, dush me qenë një 2 apo 3 herë ma i mirë se vendori, sepse ata nuk dojnë, sidomos austriak dhe gjerman, të dim qëfar mentaliteti kanë, jon pak mentalitet ma ndryshe se ne, e ne mësë mendojna që futbolist është rrugë e letë mu bo, sepse unë isho dhe shumë prind isho që me dy ndeshje, me njerë e më telefonojnë, thojnë arse me kom djallin kështu e kom djallin ashtu, futbol është një rrugë e gjatë, por futbol dush me pas edhe përkraj, është e vërtet. Gjithmon dush me pas prindin brapa veti, edhe dush me pas një regjim, që nuk mund me pas si kur personat tjerë, për shemë të qërë matë lirë, që dush me dalë në diskoteka, me najtë të natën, sepse këtu ki karantinat e ki ushimin e posaqëm, duhet më konë fjetja e posaqme, shtu që në kalu një periudhë shumë të mirë, a kjo me zhëllinqishtarë në folëm maheret, kjo është që kemi dalë kampion, thash, kemi lujtë lojra ndërkomtare, kom lujtë deri të Newcastle, kemi në kualifikime, kemi shku, pra një karierë e gjatë në shumë klube jashtë Kosovës. Po, kom pas, këtu i kom ja, unë jam ndoshta një lojtar prej Kosovës, të që kom dru ma shumë të klube në ligat evropiane. E për trenera më svoli, sepse në klub, për shambull, një sezon 2 që tre mujnë me tarë derin 3-4 trenera që më në shmindru, ku mujtë me bu ma shumë, po është pati jonë se një në akon një generon, do është ta pak ma, së përdu me thonë tash që me nëmne se s'kemi pas shumë hapsirë, unë e di që shkum sakrifiku, unë e di që shkum dollë dheri atje, se ke njoftë kërkon, mas ne i ka qenë lufta këtu, them drejten, jom pak ma emocional, nuk u mujtë edhe mu liru qatë shumë, u duf kemi bu stërvitet, 4 herë në ditje, tu me nuk ne i ku e ki familjen, por si që përmendëm fjallë dhe këta meret, na jemi një popull shumë i fort edhe një popull që mujna me duru gjithë shka. Do të kalem të fotografi e radhës, që fletë për punën tani. Po, këta jonë ata fëmi që ma kanë bëhë surprizën për një... Këta janë ata shërrat e veqit. Po, kjo është shkolla e futbolit Piramida, egziston që 8 vjetë, edhe unë e mundona, gjatë gjithë karierës time që ju kumë pasë, mundona me shprejt të fëmijët, mi au jep, sidomos, këto hapat e partë futbolit, sepse jo që nuk muj me shku për shamëll në ki partë dikun, por e kumë bindë vetën që du të me fillu për shkollës fillore. Mësë me do në fakultet me njerë, edhe mu djekë që të thujmë na. Kum fillu me këta fmi, edhe tash të ndrejtën unë kam bo shumë për veti që s'muj mund do për i tyne, unë e milon këta jo, në që se këta mu më lojnë veç, ajo është tjetër sen, ko shumë talenta, qka më nona me shtin këtë shkollë, primare është disciplina, edhe gjatë gjithë fund vitit gjithë më një okurgoj librezat e shkollës, se një fmi i vogël inteligent do të me qenë edhe nëzënë si mirë. Nuk do me thonë që do të me lujtë futbol edhe me anashkallu shkollën. Sepse në gjithë mund në thojnë futbol i lujtë me komë, po komën të adë gjënë truni. Sepse ti nuk e ki truni në shtosh, komët nuk shkojnë. Pra ndaj po do me thonë që fokusonu të fëmit, mësin, interesant ishte kjo. Mande vjen edhe futboli, po edhe një sen du me thonë që mështë ju bojnë presion. Se unë është shumë prind, se cili prind ka qenë me po fëmine vetë lartë e ma lartë. Po në qofë se ti, ja ke besu trenerit, atër leje punën e të bënë treneri. Se unë e thash, ju e api hapsir më orë prind me po fëmine vetë qka ponuat. Por nuk ju e api hapsir me komuniku. Por me komuniku jo më ne, edhe në qofë se ti e shenë një fëmi, që nuk do në me përparu ose diçka ljetë mrapa, do shme komuniku me prindin. Jo mi thonë fëmis nuk din, se së fëmit janë të emocionu. Unë isho për në shambull një penalti kur të unë pa ishkon të qajtë. Tu do të me lujtë rolin të fëmit, ma shumë, rolin e psikologot se sa trenerit. Se fëmit janë shumë dishën, edhe fëmit miren
nuk ta mojnë men, t'kjeqen. Në qofse fëmija ta merë i notë, të në tojza, atëhere, shumë shum shtiro është më pajtu me ta. Faleminderit shumë për këto histori dhe këto fjalë të mrekullueshme, sidomos për këtë pjesën me fëmijët, sepse është e rëndësishme të përcillet tek ata edukata e punës.